Shikues nderuar, përshëndetje dhe mirë se erdhët në emisionin tonë të sotëm, Shëndeti në fokus. Sot do të flasim për një tjetër temë e cila lidhet me fushën e pediatrisë, do të flasim për anomalitë e lindura të veshkave tek fëmijët, do të flasim për patologjitë të cilat fillojnë nga mungesa e njerëz vesh, nga problematikat e zhvillimit të veshkave, apo anomalitë tjera të traktit urinar. Para se të kalojmë në mësuar, ndjekim insertin dhe rikthehemi. Anomalitë e lindura të veshkave përbën një nga shkaqet kryesore të insuficiencës kronike të veshkave në moshat e reja që mund të përfundojnë me transplant të veshkave. Rreth 1 në 100 deri 1 në 500 foshnja lindin me anomali që variojnë nga më të lehta deri tek defektet serioze që kërcënojnë jetën. Një prej keq formimeve të lindura të veshkave është mungesa e njerëz veshk, e cila zakonisht nuk jep simptoma, pasi funksioni kompensohet nga veshka tjetër. Mos zhvillimi sa duhet e njerëz apo të dyja veshkave që njihet si displazia e veshkave është një tjetër problem që mund të çojë në ulje të funksionit deri në dëmtim të parrikthyeshëm. Veshka polikistike apo prania e kisteve në veshka sjell gjithashtu dëmtim të veshkave që shfaqet me zmadhim të veshkës, dhimbje, gjak në urinë, gur në veshka e të tjerë. Ndërkohë, obstruksionet apo pengesat në rrugët urinare përbëjnë dhe numrin më të shpeshtë që mund të shoqërohen me hidronefroz apo grumbullim të ujit në veshka. Pavarësisht nivelit të bllokimit apo pengesave në rrugët urinare, trajtimi duhet të bëhet sa më shpejt në mënyrë që të parandalohen dëmtimet në veshka. Nga ana tjetër, kur veshka humbet funksionin për shkak të defekteve të lindura apo dëmtimit gradual, funksionin e njerëz veshk e kryen tjetra, por në rastet kur të dyja dalin jashtë funksionit, nevojitet patjetër transplanti i veshkave. Në dekadën e fundit në Shqipëri janë realizuar një numër i konsiderueshëm i transplanteve të veshkave. Megjithatë, nuk ka statistika të qarta për trendin e tyre. Ndërkohë, në Kosovë aktualisht nuk realizohet një ndërhyrje e tillë, prandaj pacientët i drejtojnë vendeve si Turqia dhe Shqipëria. Shkaqet e këtyre anomalive janë komplekse, ku faktorët gjenetik mbeten shkaku më i rëndësishëm. Por edhe faktorët që lidhen me shëndetin e nënës, si diabeti i shtatzanis, prania, anemis e të tjerë, shtojnë riskun për zhvillimin e këtyre keqformimeve të fëmija. Falë zhvillimeve të fundit në fushën e diagnostikimit, shumë defekte të veshkave dhe traktit urinar mund të zbulohen që para lindjes. Megjithatë, sfida mbetet menaxhimi i tyre, pasi kanë një kosto të lartë ekonomike dhe sociale. Kam kënaqësinë të prezantoj të ftuarin e sotëm, profesorin e asociuar, doktor Diamant Shtiza, i cili për të disa të herë është pjesë e këtij emisioni. Doktor, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, Genti, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi nga ana jonë që të kthehemi përsëri. Përshëndetje edhe teleshikuesve të mbar shqiptar, kudo që janë. Edhe kam kënaqësinë që ta diskutojmë përsëri një temë tjetër interesante, që janë anomalitë e traktit urinar. Në fakt, mendoj që kemi zgjedhur gjithmonë tema interesante dhe me interes për gjithë njerëzit dhe për publikun, sepse këtë e hasim edhe në jetën e përditshme, në pyetjet që ato bëjnë, dhe ne prapë do vazhdojmë të përgjigjemi sepse secili ka karakteristikat e veta. Por kjo le të shërbejë si një material i përgjithshëm për informimin e njerëzve, edhe të jenë edhe më të përgatitur dhe të dinë se si të sillen edhe të mos. Dhe që është më e rëndësishme është që të mos stresohen ose të kuptojnë më mirë gjërat dhe problemet e fëmijëve të tyre. Anomalitë e veshkave ose të traktit urinar, më mirë janë anomalitë më të shpeshta të organeve të organizmit tonë. Anomalitë e veshkave e traktit urinar mund t'i ndajmë në 3 grupe, mund bëjmë një klasifikim pastaj që mund t'i shpërndajmë edhe gjatë kohës, gjatë shpjegimit, që mund të jetë anomalitë e pjesës së sipërme që kanë bëjnë direkt me veshkën, anomalitë e kanaleve urinare ose të ureterëve dhe anomalitë e rrugëve të poshtme që kanë të bëjnë me fshikëzën urinare. Po. Ju doktore bët, po themi hyrjen e emisionit. Ndalemi tani tek, po themi, fillojmë tek anomalitë që prekin në veshkat. Sa të shpeshta janë këto dhe si ndahen në aspektin, po themi, mjekësore dhe cilat janë, po themi, veçoritë apo karakteristikat që i shoqërojnë? Anomalitë e veshkave janë anomalitë të shpeshta, siç thamë, dhe mund prekin nga 3 deri në 6 fëmijë
për 1.000 fëmijë, po të mendojmë që në Shqipëri kemi afërsisht rreth 1 milion fëmijë, mund të jenë 3.000 deri në 6.000 fëmijë të tillë, pra është një numër i konsiderueshëm pacientësh me këtë problem. Në fakt, ta fillojmë, le ta themi kështu nga fillimi, që problemet e veshkave mund të diagnostikohen që në barkun e nënës. Sot kemi ekzaminime të rëndësishme, por edhe të thjeshta, edhe të rutinës, siç është ekografia, që nëpërmjet ekove gjatë kohës obstetrikale, gjatë kohës së shtatzanisë, mund të diagnostikohen fare lehtë edhe problemet e veshkave. Ajo që njihet më shpesh është hidronefroza ose hidronefroza prenatale. Ne her pas here na takon që të konsultojmë prindër, të cilët në fëmijët e tyre që gjatë fetusit është konstatuar një problem renal dhe konsultojnë edhe nefrologun pediatër për të ditur pastaj edhe ecurinë gjatë shtatzanisë, por edhe për ndjekjen follow-upin pas lindjes. Ky proces fillon në fakt që në javën e 4 të 5 të shtatzanisë, që atëherë fillon problematika e renale, që vjen re ndoshta. Që vjen re për të vënë re vjen pak më vonë. Që vjen re në kuptimin që në atë moment që fillon për shembull mungesa një veshke, mungesa ureterëve, problematikat e ndryshme që do t'i sqarojmë, që nga kjo kohë marrin zanafillën. Pastaj ndjekja që në këtë fazë bëhet me ekografi, shikohen ecuria e veshkave dhe në fund fare pastaj pas lindjes menjëherë kontaktohet përsëri me specialistin, nefrologu pediatër, dhe rekomandohet një ekografi e parë në javën e 3, në javën e parë, nga dita e 3 deri ditën e 7, dhe pastaj një ekografi tjetër në muajin e parë për të bërë krahasimin. Dhe pastaj vazhdon ai që quhet protokolli i ndjekjes së këtyre problematikave dhe me ekzaminimet e tjera më specifike. E bëra këtë hyrje pak më të gjatë se për të kuptuar që këtu e kanë burimin të gjitha anomalitë ndryshme që ne pastaj i shikojmë. Natyrisht që jo të gjitha rastet janë të diagnostikuara që në këtë formë. Ka dhe problematika të tjera që janë për shkak se ka vështirësitë e veta dhe ekografia, sidomos gjatë kohës së shtatzanisë, pastaj mund të kemi anomali të vogla, mund të kemi anomali të mëdha. Po varet edhe nga shkalla dhe rëndesa, po themi që jo të gjitha mund të kapen ose të evidentohen që para lindjes. Po, kur janë të vogla na del pas here si ka mundësi që nuk është parë, sepse ka qenë e vogël dhe ndonjëherë gjërat mund të jenë edhe fiziologjike. Edhe kur shikohet gjatë kohës prenatale, para lindjes, gjatë shtatzanisë ndonjë defekt, ndonjë anomali, duhet kemi gjithmonë shpresën ose të jemi gjithmonë nga ana pozitive që kjo mund të vetëshërohet, sepse një pjesë e këtyre dhe vetëshërohen. Kështu që jemi më të qetë dhe e shikojmë. Tani po shikojmë për grupin e parë, që është grupi i anomalive të veshkave, ashtu siç e thatë edhe juve, një nga problemet, për shembull, një problemi më kryesor, madhor, mund të jetë për shembull mungesa e një veshke, që nuk ka marrë zhvillimin e dur nga embrioni i saj, dhe atëherë ky individ ka vetëm një veshkë funksionale, por mundet, përqofse e ka një veshkë të mirë, ai mund të garantojë funksionimin e punës, e jetës dhe të organizmit në mënyrë normale. Një anomali tjetër mund të jetë që njëra nga veshkat për shembull mund të jetë më e vogël se sa tjetra. Pra të dy janë të pranishme, por njëra nuk është zhvilluar sa duhet. Po, veshkat zakonisht janë afërsisht të barabarta njëra me tjetrën, kurse në këtë rast njëra nga veshkat është më e vogël. Zakonisht e quajmë më të vogël kur diferenca e veshkave në gjatësinë longitudinale, në diametrin gjatësor, ka një diferencë të paktën 1 centimetër me njëra tjetrën. Kjo do të quhet në termin shkencor hipoplazi. Kemi akoma dhe një dëmtim tjetër që mund të jetë pak më i avancuar, që është hipodisplazia. Kur flasim për hipodisplazi, përveç se veshka është më e vogël, edhe struktura e saj, parenkima, nuk është normale, ajo ka dëmtime më të shumta, nuk është zhvilluar si duhet, kështu që mund të kemi dhe avancim të smundjes. Anomali tjetër që kemi po ashtu tek problemi i veshkave, mund të kemi njëra veshkë mund të ketë kiste, qese me ujë. Ky është një problem i rëndësishëm, sepse kistet e ujit e zën pothuajse gjithë veshkën. Domethënë parenkima, pjesa ku kryhet funksioni i veshkës, në këtë rast mungon.
Dhe kur bëjmë ekzaminimet të tjera, për ta diagnostikuar, e diagnostikojmë me ekografi, ndërsa funksionin e shikojmë me anë të scintigrafisë, atëherë kjo veshkë rezulton me funksion 0. Kështu që është një veshkë jashtë funksionit. Pra veshka është e pranishme, por duke qenë për shkak të kisteve apo qeseve të mbushura del jashtë funksionit. Del jashtë funksionit. Kjo e ka emrin veshka multikistike displastike. Dhe praktikisht është sikur të kishte lindur me një veshkë, por në këtë rast kemi edhe një veshkë me qese me ujë. Në këtë rast mund edhe pse është anomali bashkëshoqëruese, pjesa e kanalit urinar ose ureteri paraqitet i mbyllur ose atrezik, domethënë ai nuk ka çuar, nuk e ka bërë komunikimin nuk ka funksionuar midis veshkës dhe vezikës. Tjetër anomali është kur të dyja veshkat janë me kiste. Në këtë rast duket pak si më e rëndë, por në këtë rast veshkat punojnë. Veshka quhet veshka polikistike. Në këtë rast funksioni kryhet mirë, parenkima ekziston, por mund të kemi degenerim të funksionit me kalimin e viteve. Në këtë rast veshkat polikistike i kemi me bazën e një trashëgimie familjare dhe si për çdo gjë trashëgimia ka shumë rëndësi, por në rastin e veshkave polikistike trashëgimia është më e fortë. Domethënë ku kemi një familjar me veshka polikistike, ne presim që edhe trashëgimtarët të tjerë të familjes, të brezit të parë ose të brezit të dytë, mund të kenë veshka polikistike. Prandaj ne këto i kërkojmë. Faktikisht në këto rastet e veshkave polikistike, por flasim për pjesën pediatrike për fëmijët, kryesisht neve kemi monitorimin, ndjekjen e këtyre dhe përgjithsisht shumica e rasteve na kanë shkuar mirë me gjithë problematikat e tyre. Në këto veshka mund bëj një parantezë, veshkat polikistike mund të jenë të predispozuara për hipertension me kalimin e viteve. Ashtu siç mund të jetë e predispozuar për hipertension edhe veshka hipoplazike apo hipodisplazike që përmendëm pak më lart, dhe kjo vjen për arsye se kanalet urinare kanalet të gjakut, enët e gjakut janë më të ngushta se sa me që dhe veshka është më e vogël. Dhe furnizimi është më i shpejt, më i fortë dhe për këtë arsye shkaktohet hipertension. Ky mund të jetë një komplikacion i mundshëm me kalimin e viteve. Për treguar, e thash këtë për treguar, si më thënë, jo vetëm për ta nominuar si anomali, por për treguar dhe problematikën që ajo mbahet me vete apo rrezikun që ka, sepse një pjesë vërtet janë anomali që ne po i numërojmë dhe jemi te pjesa e veshkave që janë të rëndësishme, por në shumica e tyre mendojmë dhe nën kujdesin mjekësor shkojnë mirë. Domethënë ne arrim që ta ruajmë funksionin dhe fëmia të ketë një curit mirë. Natyrisht që ka plot raste pastaj që favorizojnë infeksionin urinare, hipertensionin që përmendëm dhe deri në dëmtimin e strukturës së veshkës, pra që përfundon në insuficiencën renale kronike. Po. Nëse do të vijojmë pak më poshtë, po themi u morëm me katën e sipërm të anomalive të veshkave, anomalitë tani që prekin, po themi, kanalet urinare apo vijat urinare, si ndahen edhe sa të rëndësishme janë? Po, para se të zbreste kati më poshtë, mendoj që të them edhe një anomali tjetër të veshkave, që është veshka në formë patkoj, që e gjejmë sipas statistikave botërore, jo vetëm personale, për një rast për 1000. Domethënë që quhet shpesh. Kur tham që nga 3 deri në 6 janë rastet që gjejmë për anomalitë e veshkave në tërësi, kjo është 1 për 1000 që quhet shumë e shpeshtë. Në pjesën e poshtme kryesisht, veshkat fuzionohen me njëra tjetrën dhe bashkohen dhe këtu kemi një formën, veshkat marrin formën e patkojit. Natyrisht këtu kemi dhe anomali bashkëqëruese që është ky kati më poshtë me ureterët, ku mund të kemi 2 ureterë të cilët kanë anomalitë e tyre, kur mund të jenë të duplikuar, kur mund të dalin në forma, domethënë anomalitë nganjëherë janë të ndara, por janë edhe të bashkëshoqëruese të njëra tjetrës. Një tjetër prap anomali e veshkave, që ta mbyllim mirë si kapitull që të dihet, është veshka ektopike. Veshka ektopike është veshka që nuk pozicionohet në aty ku duhet të ishte. Domethënë të ishte paralel me veshkën
tjetër. Pra pozicionimi, po themi, i vendosur nuk është në normal, por është i spostuar, i zhvendosur. Ajo për shembull është një veshkë pelvike, është një veshkë që zë vend më tepër afër me fshikzën urinare se sa me veshkën tjetër apo në pjesën retroperitoneale ku duhet të jetë. Në këtë rast kemi disa variante. Për shembull mund të jetë një veshkë ektopike po me përmasa normale, edhe nuk ka asnjë problem. Mund të jetë një veshkë ektopike me përmasa më të vogla, mund të jetë një e rrotulluar që shpesh e shikojmë, edhe për shkak të rrotullimit dhe kanali urinar nuk është normal dhe shkakton hidronefrozën. Me këtë duhet të them që rastet janë nga më të thjeshtat në dukje deri te ato që janë më të komplikuara dhe mbi bazën e numrit të anomalive bashkëqyruse neve kemi edhe rrezikun për të bërë infeksione apo dëmtime të këtyre veshkave me kalimin e kohës. Besoj që këto janë anomalitë kryesore të veshkave, nëse s'kemi harruar ndonjë. Meqense po themi për ta mbyllur si pjesë. Vihen re, po themi, diskutuam për mungesën e njerëz veshk ose mos zhvillimin sa duhet. Vihen re rastet ku mund të kemi 3 veshka, po themi. Bravo, doktor. Ja, shikon, një nga këto është prania 3 veshkave që populli e njeh me 3 veshka ose me 4 veshka, ky quhet duplikimi i veshkave. Ka edhe këtu prap variantet e veta. Do të thotë që ne i quajmë veshka duplex në gjuhën mjekësore, që janë veshka 2 fishe dhe kemi paraqitjen me 2 pjelone. Pastaj nga pjelonet mund të dalin një kanal urinar i vetëm, një ureter. Mund të dalin 2 ureter, të cilët bashkohen në formën e Y dhe zbret një i vetëm poshtë. Siç mund kemi dhe 2 ureter të veçantë që dalin nga lart deri poshtë dhe këtë konstatojmë her pas here dhe kjo është një veshkë 2 fishe e plot ose me të drejtë populli e ka quajtur si 2 veshka. Kështu dhe një nga ana tjetër 3. Nganjëherë në raste pak më të rralla kemi me nga 2 ureter secilat dhe kemi 4 veshka me 4 ureter. Kështu që këto janë variante. Prap përpiqemi të qetësojmë njerëzit në kuptimin që kur janë pa anomalitë të tjera shoqëruese, pa hidronefroz, pa problematika, neve thjesht i monitorojmë dhe mos të jo të alarmojmë në mënyrë pa drejtë. Nëse edhe të sillemi rast pas rasti ku aty ku shfaqen problematika, ne jemi të gatshëm për të parandaluar dhe për të kuruar infeksionet dhe për të parandaluar dëmtimin e funksionit të veshkave. Po. Tani kalojmë tek kati poshtë. Kati poshtë ka të bëjë me ureterët, me kanalet urinare, të cilat më i shpeshti, më i zakonshmi që ne gjejmë është mega ureteri. Nga vetë fjala mega tregon që është një ureter i madh. Ureteri faktikisht ka një kalibër të vogël dhe madje në ekografi nuk dallohet fare kur është normal, por në raste të tjera pastaj mund të përmarrë përmasa të tilla sa gishti i dorës, mund të jetë 1 cm, mase mund të arrijë në 2 cm. Edhe ky quhet një mega ureter. Mund të jetë mega ureter të përdredhur, tortuoz, të cilët bëjnë pastaj vështirësi në kalimin e urinës. Ureteri mund të shfaqë 2 lloj pengesash në 2 pikat e tij të lidhjes. Njërin pikë të lidhjes e ka me veshkën në pjesën e sipërme dhe njërin pikën tjetër e ka me fshikzën në pjesën e poshtme. Në të dyja rastet, në rast se ai është më i ngushtuar se sa norma, mund të bllokojë rrjedhjen e urinës. Kur është i bllokuar lart, ne shfaqim këtë pjesën kemi hidronefrozën, fryhet veshka dhe kanali urinar është poshtë, është i ulët, i normal. Kur është pengesa në fund të fshikzës, ne kemi të gjithë të fryrë këtë, sepse pengesa është në fund. Dhe në këtë rast kemi përsëri një mega ureter. Një anomali tjetër e ureterit është vendosja ektopike. Do të thotë që ureteri nuk vendoset në submukozën e vezikës në thellësi, normal, por vendoset i spostuar, kryesisht medialisht, më shumë se sa lateralisht. Dhe ky rast shërben pastaj që ureteri të mos mirë që ta eliminojë urinën, por të ngelet i hapur në momentin që mbushet fshikza dhe të na kthehet urina mbrapa. Dhe të bëjë një anomali të përbashkët me fshikzën që pastaj do të rezultojë në këtë refluksin veziko-ureteral, po që është patologji më tepër e fshikzës urinare. Tjetër patologji e ureterit janë ureterocela. Ureterocela është një xhep, e thënë kështu popullorshe, që në fund të ureterit, në vend që ureteri të hapet lirshëm, në fshikzë ai ka një qese, një pengesë dhe ngelet urina për një farë kohe dhe kjo mund të bëjë që urina të kthehet përsëri mbrapa ose të shkaktojë infeksione. Infeksione. Tjetër është divertikuli. Edhe divertikuli është një
ta themi popullor se kemi pasën për komardaren Skopjo, është një fryrje e ureterit në një pozicion të caktuar. Edhe kjo ka të bëjë me një anomali të lindur. Domethënë gjithë to dhe këto që e përmendëm dhe pak më lart, që prap ka të bëjë me ureterin, janë duplikimi i ureterëve, kur nga veshka për shembull dhe burojnë 2 ureter që i shpjeguam pak më lart, që mund të jenë të veçantë ose të bashkuar me njëri tjetrin. Doktor, preket në më sipër pjesën e refluksit veziko-ureteral, po themi, si funksionon apo si shfaqet edhe sa i shpesh apo sa i pranishëm është ndër anomalitë e tjera të traktit, po themi, urinar? Po. Paraqitet në 1 deri në 2% të gjithë anomalive që të veshkës që kemi thënë, është patologjia e shpeshtë kryesore e vezikës urinare. Në rast se thamë që obstruksioni pielo-ureteral ose patologjia segmentit është më e shpeshta për veshkën, refluksi veziko-ureteral është më e shpeshta për problemin e fshikzës. Këtë besoj që kanë mësuar mirë njerëzit e dinë, sepse edhe kur vinë te specialisti nga historia e infeksioneve, edhe nga kontakte që kanë pasur me mjekë të tjerë, me mjekë të familjes, vinë gjysmë të përgatitur për problemin e refluksit, dhe si më thënë mua, më në këtë pozicion më takon që ta studioj mirë rastin, mbi bazën e të gjithë historisë anamnezës, me bazën e shenjave, infeksioneve edhe pjesëve të tjera për të përcaktuar nëse ky i plotson kriteret për të kaluar për të bërë cistografinë miksionale apo jo, ku përpiqem maksimalisht që të jem sa më shumë përzgjedhës selektiv në mënyrë që ta bëjnë ata pacientë që janë realisht që dyshohet për këtë. Dhe dyshimet kryesore vijnë nga zgjerimi i kanalit urinari, ureterëve. Kur kemi ureter të zgjeruar, pothuajse gati është e sigurt që kemi refluks. Mund ta rishpjegojmë edhe një herë shkurtimisht që ka të bëjë përsëri me keqvendosjen e ureterit tek fshikza urinare dhe në momentin që vezika mbushet me urinë dhe e cila duhet derdhet e gjitha jashtë, ureteri për shkak të keqvendosjes së tij lejon kthimin e urinës pas. Dhe gradat shkojnë nga grada e parë, ku kthehet vetëm në kanalin urinar, dhe kjo është grada më e vogël, dhe deri te grada e 5, ku jep një fryrje të madhe dhe veshkës, dhe vetë kanali urinar e bën në formë të përdredhur, dhe pastaj kjo është pjesa tjetër, që është pjesa e trajtimit, ku një pjesë e rasteve mund të menaxhohen nëpërmjet ndjekjeve dhe mjekimeve me profilaktike me antibiotik, dhe një pjesë mund të korrigjohen edhe me ndërhyrje kirurgjikale. Po. Ndër anomalitë tjera, doktor, të traktit urinar apo të kanaleve, po themi nga vezika, uretra, janë të zakonshme apo nuk është se vjen re kryesisht në këtë pjesë të traktit? Po, kemi probleme të tjera, një problem madhor, por për fat të madh edhe unë si mbas 20 viteve punë tani e kam parë rrallë, është ekstrofia vezikale. Ekstrofia vezikale është ta shikosh fshikzën urinare me sy të lirë. Do të thotë që muret e barkut mungojnë dhe kemi një anomali. Kjo faktikisht është një anomali komplekse, sepse mund të kemi dhe deformime apo çrregullime të rektumit, dhe këtu pastaj futet me një herë kirurgjia që në ditën e parë të jetës për të bërë një rekonstruksion, një reimplantim, një rindërtim të vezikës, të rektumit, të vaginës, ndarjen e këtyre, dhe ky është një problem madhor që e kemi parë për fat rrallë, ku kemi pacient që i kemi akoma në ndjekje, në njëri ka kaluar dhe moshën e adultit, por që kanë shumë problematika rrugës, duke qenë sepse organet të rindërtuara mund mos e kenë 100% cilësinë e funksionit dhe prandaj ndihmohen her pas here. Për shembull, një nga ndihmat që ju bëhet problemeve të vezikës, qofsh të vezikës neurogjene, të vetë ekstrofisë vezikale tek meshkujt ose te femrat, kudo që të ndodhi, është kateterizimi intermitent i vezikës. Për shembull, pacientët nuk janë në gjendje që të urinojnë vetë, sepse ju mungon muskulatura për ta shtrydhur vezikën, për të bërë komprimimin, dhe këta detyrohen që të bëjnë kateterizime, zbrazje të urinës nëpërmjet her pas here, dhe ky është një procedurë e vështirë, e zgjatur, e cila mbart me vete edhe rrisje të infeksioneve të ndryshme. Kështu që ky është një problem tjetër madhor i vezikës. Një problem që e gjejmë tek meshkujt, që ka të bëjë me pjesën tjetër tani poshtë vezikës, me uretrën, në fund është valvula e uretrës posteriore. E përmend edhe këtë si fakt, sepse është një problem që ne hasim shpesh tek meshkujt,
por për shkak të mjeteve diagnostikuese, për shkak të sensibilitetit që kanë tashmë më të madh, ja kemi arritur që vitet e fundit ta diagnostikojmë shpejt. Ndërkohë më kujtohen në vitet e fillimit të punës që diagnostikoheshin me vonesë dhe po të diagnostikohet me vonesë, fëmia ka pas vështirësi në urinim, që është pak e vështirë të kuptohet kur është me bebelinë apo në barkun e nënës, dhe pastaj kemi gjetë veshka të dëmtuara. Kurse kur kapet shpejt si problem, neve mund të hapim rrugën nëpërmjet rrezikimit të valvulës, prerjes së saj, dhe pastaj ruhet funksioni dhe pastaj pacientët i kemi parë që kanë pas securi të mirë, pa probleme. Ai që është më kryesorja, pa dëmtime të funksionit të veshkave. Domethënë, gjithë qëllimi i gjithë problematikave të anomalive që po flasim, në fund fare është që nëpërmjet ndjekjeve, monitorimeve, ekzaminimeve, mjekimeve konservative ose dhe ndërhyrje kirurgjikale të ruhet funksioni i veshkës. A ja dalim? Jo gjithmonë ja dalim. Ka dhe raste që cedojnë. Kemi thënë dhe më përpara, ndoshta, nuk e di, që grupi që po flasim, dhe këtë nënvizoj, grupi anomalive është shumë i rëndësishëm, sepse 60% e rasteve që shkojnë në insuficiencë renale kronike, po t'i hysh historisë anamnezës, e kanë burimin te anomalitë. Domethënë, anomalitë e patrajtuara mirë, por dhe ato anomali që përpiqemi të bëjmë maksimumin, por nuk ja dalim dot me kalimin e viteve, ndonjëherë në moshë pediatrike, ndonjëherë edhe tek mosha adultit, çdojnë pastaj te kjo që është insuficiencë renale kronike, që është stadi i fundit, domethënë i dëmtimit të veshkave. Atëherë shikues të nderuar, do kalojmë një hapësirë të shkurtër dhe i kthejmë pjesën e dytë. Atëherë shikues të nderuar, jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të emisionit. Në pjesën e parë folëm për anomalitë e lindura të veshkave dhe të traktit urinar. U ndalëm, po themi, kat pas kati për të evidentuar apo për të prekur anomalitë më të shpeshta, si dhe ndërlikimet apo simptomatikën që bashkëqojnë. Në këtë pjesë të dytë do të ndalemi kryesisht tek trajtimi i këtyre anomalive, sa të rrezikshme janë, si dhe mënyrat, po themi, të kujdesit apo të ndjekjes që duhet të kemi parasysh, jo vetëm, po themi, aspekti i komunitetit mjekësor, po edhe prindrit në kujdesin e fëmijëve. Doktor, pa humbur kohë, kalojmë, po themi, një pikë që nuk arritëm ta prekim në pjesën e parë. Ka diferenca ndërmjet meshkujve dhe femrave tek fëmijët, sa shpesh hasen, po themi? Shumë interesante është pyetja, duhet ta dim se faktikisht në shumicën e punës e problematikave të jetës së përditshme hasen përballemi me femrat për hir të vërtetës, sepse ato vuajnë më shumë për shkak edhe të konstruksionit anatomik edhe kështu që paraqesin më shumë problematika të infeksioneve urinare. Por për sa i takon temës që neve po flasim sot, për sa i takon anomalive, meshkujt preken më shumë se sa femrat. Pavarësisht se pastaj si numër në total, pavarësisht se pastaj edhe në përfundim të insuficiencës renale, prap numri i meshkujve është që preket më tepër. Por e kanë pak më të butë për sa i takon infeksione urinare, prandaj na duket në jetën e përditshme sikur femrat vuajnë më shumë. Po meshkujt i kanë problematikat më të mëdha në lidhje me temën që ne po flasim sot. Doktor, në pjesën e parë preket pak, po themi, insuficiencën apo pamjaftueshmërinë e veshkave, e cila është një problem, po themi, kronike dhe normalisht shoqërohet edhe me kosto sociale, ekonomike, trajtimi. Në kuadër, po themi, të anomalive të lindura të veshkave, sa rasta apo sa është pak a shumë ajo pjesa e rasteve të cilat komplikohen apo shkojnë drejt insuficiencës? Po, nga gjithë numrat që neve përmendëm, për shembull, unë mund bëj ka qenë dhe si pyetje kuici kjo, që një pacient thoshte që lind me një veshk, një pacient që i hiqet një veshk, një pacienti që ka një veshk multikistike, apo një pacient që ka një veshk të transplantuar, me sa përqind funksionon, atë përgjigjja ishte 50%, sepse të gjithë kanë gjysmën e punës, sepse kanë një veshk. Por të gjithë këta pacient faktikisht mund të bëjnë jetë normale. Pa pas nevojë që të bëjnë kufizime të mëdha, natyrisht janë në ndjekje të vazhdueshme dhe nëse bëjnë një jetë të rregullt dhe ndiqen mirë, këta mund të jetojnë mirë pa përfunduar në insuficiencë renale. Në insuficiencë renale e nënvizoj, e them edhe her pas here, edhe kur bëjmë si me studentët edhe kështu, gjithmonë themi që kur dëmtohet 70% e funksionit të dyja veshkave,
pacienti përfundon në insuficiencë renale. Domethënë është një stad më i avancuar, ku ka ngel vetëm 25 apo 30% e funksionit. Pastaj, po ka hyrë në këtë rrugë, është vështirë, nuk ka kthim mbrapa. Domethënë ka vetëm menaxhim. Ka vetëm menaxhim. Pjesa e dëmtuar e parenkimës, e nefroneve, glomerulave nuk rekuperohet më. Dhe kemi vetëm përkujdesje që mos të avancoj dëmtimi më tejshëm. Por për fat, neve në pediatri, rastet që përfundojnë insuficiencë renale kronike, i kemi më të pakta se sa tek adultët, edhe për shkak të numrit më të vogël, por edhe për shkak të kujdesjes që tregojmë. Natyrisht, rastet që përfundojnë pastaj në dializë, që është stadi i 5 i insuficiencë renale apo stadi i fundit, përsëri edhe aty kemi raste, për fat edhe ato janë akoma më të vogla, madje le të themi që i numërojmë gishtat e dorës për shkak se edhe ato që futen në transplant, në dializë ne përpiqemi që pastaj brenda një periudhe të shkurtër, qoftë brenda një viti afërsisht, të kalojnë në fazën tjetër që është transplanti, që është terapia zëvendësuese që quhet më e mirë e mundshme, sepse i krijon dhe një komoditet, një cilësi jete pacientit, ndryshe nga dializa, që gjithashtu është terapi zëvendësuese, por më e vështirë për të aplikuar dhe me komplikacionet e veta në shtrijen e kohës. Sa i përket doktor transplanti që përmendet, sa është numri i rasteve që janë realizuar apo që janë nështruar kësaj forme trajtimi në kuadër të anomalive apo insuficiencës kronike apo insuficiencës së veshkave? Në vitet e fundit është shtuar shumë numri i transplanteve të veshkave, kryesisht kjo patjetër që ndodh tek të rriturit, por edhe tek fëmijët neve kemi rreth 10 raste në këto 10 vitet e fundit që i kemi transplantuar me shumë sukses. Pacientët janë mirë, ndonjëri ka shkuar dhe jashtë shtetit për arsyet e veta familjare, por pjesa tjetër i kemi dhe neve në ndjekje. Para pak kohësh u transplantu një fëmijë që ishte 8 vjeç, ishte, si më thënë, mosha më e vogël e transplantuar ndonjëherë në Shqipëri, edhe ky që një sukses. Marrin banat edhe bëjnë ndjekje të vazhdueshme, natyrisht që marrin mjekime për ta mbajtur veshkën, si më thënë, funksionale, bëjnë dhe kontroll të analizave, por ekzistojë mirë, kështu që është një mjet ose një terapi mjaft efikase për këta pacientë në të cilët kanë arritur stadin e fundit të veshkave të tyre të lindura. Doktor, një pyetje të fundit, me qenë se jemi edhe në drejt fundit të minutazhit. Normalisht prania e anomalive mund të jetë evidente në shumë familje ndoshta që po na ndjekin. Cila do të ishte këshilla ose sugjerimi që ato duhet të kenë kujdes prindit për fëmijët në kujdesin, në vimësi të fëmijëve apo të kontrollet të vazhdueshme që duhet të bëjnë tek mjeku. Cila do ishte rruga më e mirë në mënyrë që të parandalojmë atë që thatë në fillim, të ruajmë funksionin e veshkave dhe të parandalojmë dëmtimin e parikthyer. Këshillat janë të thjeshta, normal, që kanë të bëjnë për shembull me që kur prindrit në mënyrë që ju thuhet që nga koha e shtatzanisë, ose pas lindjes, ose kur diagnostikohen, se një pjesë diagnostikohen, nuk e tham në mënyrë të rastishme, që ata njihen me problematikën, ata duhet ndjekin të takohen me specialist të fushës dhe të ndjekin pa rregullisht këshillat e tyre. Domethënë të ndjekim atë që quhet protokolli i diagnostik dhe i trajtimit, në mënyrë që të vinë rregullisht në ekzaminimet e ndryshme të ekografive radiologjike, në ekzaminimet laboratorike, në ekzaminimet e infeksioneve urinare, në mënyrë që të bëhet maksimumi. Familja ka shumë rëndësi, sepse aty mund të burojë për shembull nëpërmjet ushqyerjes, higjienës, kujdesit që tregojnë, mbarvajtjes, fillon nga familja për mendimin tim, dhe pastaj kur duhet edhe doktori për anën mjekësore, patjetër që edhe ndihma e doktorit. Kështu që një bashkëpunim i ngushtë midis mjekut dhe familjes do bëjë që neve të marrim maksimumin më të mirë, që fëmia të ketë një jetë të qetë, të shëndetshme dhe që t'ja vonojmë ose ta parandalojmë dëmtimin e veshkës. Doktor, ishte kënaqësi që ishit në emision dhe ju falenderojmë edhe për këshillat dhe mesazhet tuaja. Faleminderit ju, doktor Gendi, ishte kënaqësi. Atëherë shikues të nderuar, duke falenderuar që na ndoqët në këtë emision, ju lë takimin në emisionin e ardhshëm. Deri atëherë, mirupafshim.